një reagim I tillë, sidomos në kushtet e një konflikti të armatosur që shkakton pavarësisht kush e nis, po shkakton shumë viktima në civil, mendoj që ka një kosto në opinion publik apo jo. Unë mendoj që çështja e hapjes së ambasadës Kosovës në Jeruzalem duhet quhet e kapërcyer. Tu po flasim për pozicionin e Shqipërisë. Shqipërisë. Sa atë të Kosovës na zgjidhën tjetër. Ai ishte e zgjidhur. Po. Ta okshtu edhe oska. Edhe e Shqipërisë mendoj që tani për tani qeveria shqiptare gjithmonë flas ç'mendoj unë. Qeveria shqiptare nuk ka pse të ngutet që të zhvendos ambasadën nga Tel Avivi në Jeruzalem. Për disa arsye. E para që nuk ka shuvende, si që e përmëndet dhe ju, që e kanë bërë një veprim të tilë. Është një minorancë e minorancës. 4 shtete, 5 shtete, sa mund t'jenë. Që që nuk e ngut kush Shqiprin që të vrapoj, që ta qoj ambasadën atje një. Jemi cikuj që se ngut, se këtu është qështje. Unë mendoj që nuk e ngusin. Kam përshtypjen që nuk po e ngutin. Një. E dyta, ne jemi vend që jemi në prag të hapjes negociatave për antarësim plot Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe Bashkimi Evropian ka një politik të jashme. Edhe një qëndrim të veçantë edhe ndaj kësaj çështje. Ndaj Jeruzalemit. Ndaj Jeruzalemit, sepse mos harojmë që ka qenë një vendimi komunitetit ndërkombëtar I marrë në OKB për statusin e Jeruzalemit, I cili është akoma dhe sot e kësaj dite në fuqi. Dhe ne jemi vend antar I organizatës kombeve të bashkuara, ku në vitin 1947 ne s'kemi qenë antar të OKB-s, por pasi u bë ndarja, u krijua shteti Izraelit, Ne kemi njohur Izraelin në atë kohë. 49 mos gaboj. 48. 48 duhet jemi antarësuar ne. Jo, ne 45 njoja. Njoja, kam përshtypjen 49 njoja mos gaboj. Diçka e tillë. Ne kemi njohur Izraelin qysh atëre, pavarësisht se nuk u vendosën marrëdhënie diplomatike, pavarësisht se për shkak të regjimit ne morëm një qendrim pro-palestinez. Dhe jemi që nga të partë, dhe 52 shtete kanë qënë, ne kemi qënë kaqë. Po, kaqë kanë qënë. Dhe neve atër ishim në influencën sovjetike. E bënë sovjetikët për inerci, shkuam dhe neve dhe e njohëm. Sovjetikët për shumë arsyet e tjera geopolitike që kishin e tjera tjera. Po, dhe raportit special që ata kanë. Pra, ne tani jemi një vënd kandidat për antar në Bashkimin Evropian. Do hapim negociatat. Ne nuk mund të bëjmë në këtë moment, gjithë një mendoj unë, një gjest dhe një lëvizje diplomatike që të vejnë në kundërshtim me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Është shumë e ndjeshme. Do t'i bënim dëm vetes në rast se bënim një veprim të tillë. Po kam përshtypjen që në mungesë të presionit nga një administracion, ajo Trump nuk besoj që ne do kemi një presion shumë të madh. Pikërisht, unë them që në politikën e jashtme... Në fundit e pozicionit Turqisë, në këtë sens është pothuajse e njëjtë me të Bashkimit Evropian, afërsisht. Po. Për këtë njëtën çështje. Ndofta për çështjen e Jeruzalemit. Po. Ndofta e njëjtë po nga arsye të ndryshme. Nga arsye të ndryshme, po e njëjtë, në thelb. Pra nuk është se keni presion nga Turqia. Jo. Presion nga Turqia, ama